Komisioni i rifemelimit të Partisë Demokratike vion procesin e zgjedhjeve për kryetar të degëve lokale. Këtë të hënë votohet në 9 degë të vendit, si na të 7 në Tiranë, Peqin, Lezhë, Mirdit, Shkodër, Korçë, Vaudes, Malsi e Madhe dhe Devol. Proces që nisi në orën 8 dhe e përfundon në 19. Në Shkodër në gar ishin 9 kandidat, por 4 prej tyre u tërhoqën pas qarruar motivacionin e vendimit. Procesi është vlerësuar për bashkues nga ish kandidati për deputeti Partisë Demokratike në Lezhë, Salvador Kaçaj. Si pas ti, kauza e demokratve është ajo e rëzimit të qeverisë. Është proces transparent, proces për bashkues. Tani më nuk kam dy parti demokratike, dy rrymë, jemi një parti demokratike. Grupi themelues ka bërë një punë të shkëlqyer, ka një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Kjo është kauza jonë e përbashkët që të nxjerrim një kryetar që meriton atë që mendon antarësia në fund ditës, dhe të mbledhemi të bëjmë bashkëjet për të sepse kundërshtari ynë nuk kemi me njëri tjetrin, por kundërshtari ynë është Edi Rama dhe regjimi i tij, që është një regjim tani më dihet fashist. Një ditë më parë Komisioni i Rifemelimit zgjodhi kryetarët e degëve në Maliq, Belç, Vor, Kruj dhe Tiranë dega 14, ndërsa zgjedhjet në Pulqi u anuluan për shkak të përplasjes së kandidatëve për listën e antarësisë.